Barbare e sistemit Millosheviqit, kur njerëzit me muj ton nuk e kanë ditë se ku janë as familjet, as kërkush i gjallë. Dhe sot vjen një situatë kur një zonjë e cila e lun patericën e qeverisë, edhe pse o presidente, vjen një moment ku i bërtet dikush prej aleatëve dhe i thot po lun bixhoz me aleat, kthehet prap tu mojt ymyt që thot populli jonë me u rizgjedh, prap mundohet pak a shumë me i hy në shetull lëvizjet Vetëvendosje dhe Albinit, i fascionum, i eklipsume prej gjenialitetit kushtimisht në thojza, po thom të Albin Kurtit, në politikë, edhe kthehet prap në LDK, edhe LDK ja hesht. Qata që kanë hangër pluma, qata që s'ju kanë shkuq, edhe bukë ku s'kanë pas me hangër në dhetat. LDK-s e kanë ngo për LDK-n, ata duhet me unë shkyt me hesht sot. Për shkak se Lumir Abdixhikut ju ka tek, me bo një provë. Nuk e akuzojnë këtë rast, se ai ka mendu djali po getë që ma pus nuk o ku shkon. Mirë, kur i referohem zotit Haziri dhe deklaratës së tij është një ditë më herët për të shtatë do.